الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله نفرندريم Ata e madhrojmë për ti ndim dhe fale, kërkojmë salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi wasallam në dërgjëm. Shpeshere në bisedit me të rrit dhe të rejat, problemin kryesor që e kanë, ose për problemeve kryesore që kanë, është si të gjenë një partner të përshtatëshëm. Djali, si të gjenë një vajzë të përshtatëshme për vetën e ti dhe vajzë si të gjenë një djali të përshtatëshëm. Dhe shpeshherë ndodh kur djali e gjen një vajzë të përshtatshme në kuptimin që është fetare si ai gjen problem të familjes vet apo problem të familjes saj. Edhe njëta ndodh me vajzën. Kur vajza e gjen një djalë të përshtatshëm fetarisht për të, gjen problem të familjes saj se ata nuk e duan atë si fetar apo gjen problem të familjes së djalit se familja e djalit nuk e duan këtë vajzë sepse është fetare. Dhe kjo si situatë përsëritet vazhdimisht në shumë vende dhe shumë qytete dhe shumë kohra. Që jetim në sot, sepse kjo në vinë si letra, si pyetje, si këshilla, të cilat na drejtojnë neve vazhdimisht nëpërmes internetit. Çfarë do kishmi thonë në këtë Ramazan për këtë temë? Padyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar mënyrën e përzgjedhjes dhe kriteret e selektimit. Është feja dhe morali. Andaj siç thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, femra martohet për katër gjëra, martohet për fenë e saj, për bukurinë e saj, për pasurinë e saj, për saj. Gjitha që ka fejt nuk shindur dhe thot nëse ju vjen një djalë që jeni dakord me fen dhe sjellin e ti martojni përndu që bëhet fesat i mab andaj feja dhe morali që nga kriteret parsore pastaj vjen soji pastaj vjen tjera si kriteret të përzgjedhës së partnerit të jetës mirë po, kur ti jenë nuk kryshë dhe në dilemë atëre si ki me vendose që ky që ti donë me bo partner jetë është i përshtatshëm për ty na kam su për nga meri sallallahu alaihi wasallam ta bëjmë namazin e istikharës. Përsëri e ka lidh këtë punë me namaz. Shikoni, edhe këtë moment delikat dhe të rëndësishëm për ardhmërinë jetës tonë e ka lidh me namaz. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kushdo për juve që ka me vendos për një gjë të rëndësishme në ti, le të falë dy rekat e namaz dhe le të bën duan e istikharës. Dhe le të bën duan e istikharës. Ku mes tjera dhe thot njeriu o Allah ti që je krijuesi i qiellit dhe tokës, njohës i të fshehtës së dukshmësh, nëse kjo punë është e mirë për dynjan time dhe fen time, për të tashmen dhe ardhmen, ma mundso dhe ma afro të ajo. Nëse është e dëmshme për mua, në dynjan time, në ahiretin tim, për të tashmen dhe ardhmen, largoje prej meje dhe largo mu prej saj. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi namazin e istikharës me këtë dua që na si musliman do më thonë të bëjmë këtë dua dhe me namaz t'i afrohemi Allahut dhe Allahu pasnet na ndihmon ta përzgjedhim atë që është sakt. Dhe nëse është hajrin te, Allahu ta leton dhe bëhet. Nëse s'ka hajrin te, Allahu do më dhonë ta largon dhe nuk bëhet. Dhe kështu të nëruar besimtar, imam Ibn Taymija rahimahu ta'ala thot, ma khabe, men istekhara l'khalik o istekhara l'makhlukin, nuk humb asë njerë njeri ju që kërkon hajrin nga Allahu me namazin istikharës dhe duan istikharës dhe që konsultohet me krijesat duke i pas parasysh këto kriteret të selektimit dhe pastaj përshkrimin e rrethit për atë djalë apo për atë vajzë. Pra përsëri themi, lidhe zemrën tonë me namaz, vazhdo me namaz sepse padyshim namazi ka me qenë ndihmësi më i madh i joti për ta përzgjedhur partnerin e jetës, edhe normalisht pe kritereve selektuese do të më qenë namazi. Nëse një vajzë don me u feju me një djalë dhe u martu, duhet me ditë a fal apo s'fal. Nëse s'falet, mos e merr se nuk vlen. Pa marrë parasysh a është i bukur, a është i sjellshëm apo ka nota të mira në fakultet, nëse s'falet, s'kemi apo hajrin dhe bereqetin. Dhe djalit njëjtë. Nëse të pëlqen një vajzë, është simpatike, është e bukur, është e këndshme kështu me radhë, nuk falet mëse merë sepse nuk ka bereqen te. Për edhe namazit du të me qenë kriter selektimi dhe me namaz me ndimu për zgjen dhe selektimin dhe pastaj me vazhdu jeta me namaz, si që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e mëshiroft Allahu atë burrë që kur qohet natën e zgjon edhe gruën e vetë për namaz, nëse ajo refuzon e stëpik me ujë dhe e mëshiroft Allahu atë grua kur zgjohet për namaz natë e zgjon edhe burrin e saj, nëse ai refuzon e stërpik me ujë për ta zgjuar nga gjumi. Pra fillon jeta bashkëtorë me dy recitate namaz që falen në natën e gjerdekut, përzgjedhja bëhet me namaz dhe vazhdon jeta me namaz
Kështu që namazit të andreqan aty në vejetën dhe të jep dhe më thonë rahati dhe lumëturi edhe të kenë mirë kuptim njëtën të tyre bashkëtore. Allahu i uzoft rinin tonë dretë namazit dhe e boft namazin kriter selektimi e fillofshin njëtën bashkëtore me namaz dhe qoft namazit i panishëm vazhdimisht njëtën të tyre. Zotë i shpërlef dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha.